Me qenë se unë ma djekëm qujë që qështë e asociacionit është kalë troje për Kosovën, fatë këtsisht, por problemi është që ne ne uh, kemi bërë hapa shpesher të ngutëshëm pa i menduar mirë pasojat që na presin. Sepse përgjatë vendimarjeve shtetërore, uh, pasojat mund tjenë edhe të më vëndshme. Mm -hmm. Pra, jo dëmëzdo shmërish, kur marim një vendim, apo kur nënshkruem një vendim, pasojat janë të menjershme. Pasojat mund tjenë edhe të më vëndshme. Pra, ndaj, ne nuk i kemi kanalizu të gjitha uh, dëmëzdo shmërit edhe të gjitha pasojat se cilat mund tjenë për të ardhmen e funksionimit të shtetit Kosovës. Pra, nëse ne përmes këti asociacioni rëzikojmë funksionimin e shtetit, rëzikojmë sovranitetin shtetror, rëzikojmë... Uh, funksionalitetin dër institucional shtetëror, pra kryem paralele, bëjmë shtrirje horizontale, kryem vendimare vertikale, kryem entitete monoetnike duke u dhonë privilegje dhe duke i marginalizuar të tjere që janë në Kosovë, më thonë ne po kryem probleme shumë të mëdha, për brezat që vinë të cilët kanë me, kan me qenë pjesë e politikës, sepse uh, mos harëni më 27 që shorë bënë plët 10 vite që kemi ligjë në fuqi dhe plët 10 vite neve jemi torturuar nga kjo tem mm -hmm. dhe të gjitha subjektet politike në Kosovë kanë pas ka uzë politike këtë qështën e asociacionit. Dikush për mirë, dikush, dikush, përmir, dikush... Mm -hmm. ndoshta për të keqë, po ajo qështje politikës, nuk po merë atë, por po e them që ka qenë një adut, një kauz politike për gjithë spektrin politik. Për të gjithë, sa her që është dasht të bëhet politik, nga një njëherë dhe jo fer, është përmend që ështëja asociacionit. Pra, një populat të tërë nga, nga ka trondit, nga ka konsumu energji. Mlejën ta citej një shkrimtar të madhë shqiptare. Dritë ragollit të të kështu në vendin tim, në vendin tënd, një kokë çmendur, një vend çmend. Në vendin tënd, në vendin tim, një propozim ë uh, i çoroditur, një vend çorodit. Po e përkthej. Pra ne ne kemi kemi uh, kemi patur mangësi esenciale në të kuptuarit e strategjisë serbe që përmes një asociacioni në vitin 2013 dhe më pas përmes Themelimit të sërpska listës në 2014, ne kemi bëgë ditje të thellë shtetit Kosovës. Ju e shifni sërpska lista, para pak javësh, u paracitë në kuvendë, sa për ta vazhdu mandatin, no, no. sepse për 6 muajnë mos paracitje humbet mandati, erdhe në seancë, nuk morën pjesë në votime, nuk marim pjesë në grupe uh, punuse, nuk marim pjesë në komisionet parlamentare, pra e bëjkëtojnë punën, pastaj në nivel lokal e shifni me me komunat në veriun e vendit, pra janë dy dy gjëra ja të rënda për shtetin e Kosovës, për për boshtin kurrizor të funksionimit institucional në Kosovë. Prandaj prandaj ne në shumë etapa politike kemi bër hapa shumë të ngutur, madje madje ndoshta edhe në studion tuaj e kam e kam thujt kemi fillu të vrapojmë pa ditur të ecim.